E kur fillojnë të dalin dhëmbët e qumështit? Po dhëmbët e qumështit munden me fillu me dalë prej mujt 4 ose mujt 6 dhe kompletohen rreth moshës 3 vjeçare. Çka duhet me pas kujdes në të raste? Në momentin që fillojnë me dalë dhëmbët e qumështit, prindërit duhet me pas kujdes që ata dhëmbë me gaz sterile, me çaj kamomil, me fillu me i pastru, me kujdes, sa arti ushqin. Mandej ushqimet cilat ju japin, me pas kujdes që me qenë ushqimet shëndechme, me qenë ushqime pa përmbajtje shumë të krypes të sheqerit, po edhe larg të pijeve të gazune. Po edhe qysh kur t'i bajnë një vjet, dy vjet, me fillu përgatitjen aty në fëmijëve për vizitën e parë te dentisti.